Jemi të lajmet nga politika, ku si e shikoni duke filluar nga dita e nesërme, do tjetë një javë vendimtare kjo për Partinë Demokratike, pasi pritet ketë disa mbledhje të forumeve të larta të kësaj force politike për të vendosur se çfarë do ndodhi në lidhje me garën për kryetar, por edhe për forumet e tjera drejtuese. Ndërkohë, ditët e fundit kemi parë ish kryetarin e kësaj force politike, Luzim Basha, i cili ka mbajtur takime të ndryshme me të rinjtë në qytete të ndryshme, por edhe në kryeqytet, duke folur ndoshta në lidhje me disa teza të tij, është parë edhe si një fushat që mund të rikthehet dhe për të qenë një kandidat për të rizgjedhur ose jo në krye të PD-s. Por më shumë detaje në lidhje se çfarë na pret duke filluar nga dita e nesërme në Kampin Blu, kemi kolegen Daniela Maloku nga redaksia e Report Televizion. Daniela, të përshëndes, një javë vendimtare kjo për Partinë Demokratike, apo jo? Për të përshëndes, këtë javë Partia Demokratike, pra ajo zyrtare, pritet që të nisë një fazë të re, të saj është pikërisht analiza e brendshme që do të kulmojë me zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike në kushtet kur nuk e ka një të tillë që prej dorëheqjes së Lulzim Bashës në mars të vitit 2022. Ditën e nesërme, numri 2 i Partisë Demokratike, sekretari i përgjithshëm dhe njëherë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, ka thirrur fillimisht mbledhjen e grupit parlamentar në orën 12 për diskutuar për çështjet e brendshme në Partinë Demokratike, një analizë politike se ku ndodhet Partia Demokratike pas humbjes së thellë edhe në zgjedhjet e 14 majit dhe nevojën e ringritjes së saj. Të paktën kështu e ka konsideruar zoti Bardhi në njoftimin që ka shpërndarë tek deputetët, por edhe tek antarët e kryesisë Partisë Demokratike, të cilët do të mbledh ditën e martë në orën 17, pikërisht po për të njëjtën temë, analizën e brendshme dhe ringritjen e Partisë Demokratike, nevojën e saj për të shkuar drejt zgjedhjeve të reja për kryetarin e partisë në një kohë, pra kur duket se është në ditët e saja më të këqija, po themi pas humbjes edhe në zgjedhjet vendore të disa javëve më parë, por edhe krizës së brendshme që ka përfshirë Partinë Demokratike që pas ndarjes në dy grupime, grupimi që nje zotin Berisha si kryetar të saj dhe grupimi që ka logon dhe vulën e Partisë Demokratike. Daniela, cilët janë disa nga skenarët që mund të ndodhin të hënën dhe të martën? Pra, e kemi të sigurt që do hapet gara për kryetarë dhe forumet e tjera, apo ende nuk është e qartë, nuk është e sigurt? Atëherë, përpara se të hapet gara për kryetarin dhe më pas për të shkuar drejt zgjedhjes së forumeve drejtuese të Partisë Demokratike, do të bëhet kjo analizë. Pikërisht për këtë arsye është thirrur mbledhja e grupit parlamentar, por edhe e kryesisë për të parë nëse Partia Demokratike është gati për të hapur zgjedhjet në parti apo jo. Ajo që duhet theksuar arbër është fakti që Partia Demokratike zyrtare tashmë ka dy skenar kryesor rreth të cilave do të rrotullohen diskutimet. Po themi kështu, është grupimi i parë i cili kërkon që të shkohet më njëherë në zgjedhjet për kryetarin e ri, duket se ky grupim janë ato deputetë të cilët janë parë vazhdimisht të fushat pro zotit Basha apo në krah të këtij të fundit, por edhe antarët e kryesisë së Partisë Demokratike, cilve po t'i hedhësh edhe një vështrim mbi qëndrimet politike që kanë mbajtur, janë ata të cilët nuk janë shprehur kundër rikthimit të Lulzim Bashës. Ndërkohë, ka edhe një grup tjetër të Partisë Demokratike, kryesisht deputetët të cilët skeptik për rikthimin e Lulzim Bashës, kërkojnë fillimisht një analizë të brendshme të Partisë Demokratike, nisjen e disa takimeve përpara se sa të shkohet drejt zgjedhjeve për kryetarin e ri. Pra kërkojnë më shumë kohë në mënyrë që të qoftë të ketë një reflektim të brendshëm të këtij grupimi, por qoftë edhe për të patur kohë, le të themi, për negociata edhe me grupin tjetër, atë të Sali Berishës, pasi zgjedhja e një kryetari të ri në Partinë Demokratike shihet prej këtyre si vula finale e ndarjes së Partisë Demokratike në dy grupime. Ka patur shumë deputet në fakt që e kanë artikuluar këtë tezë, po themi, në qëndrimet e tyre, ka qenë Rita Tabaku që
pas mbledhjes së fundit të grupit parlamentar ka artikuluar se është nevoja e nisjes së një turi dëgjuesesh me demokratët, është ka patur deputetë të tjerë si Ferdinand Xhaferi që ka deklaruar se apo Flamur Hoxha, të cilët kanë deklaruar se Partia Demokratike fillimisht duhet të kuptojë nëse do të ketë një ndarje finale me grupin tjetër që drejtohet nga Sali Berisha apo jo, apo do t'i lihet kohë bashkime të këtyre grupimeve apo nëse do shkoj rrezikje së kryetarit dhe leadershipit të ri që patjetër sipas tyre nuk duhet përfshi rikthimin e Lulzim Bashës. Megjithatë, ky duket skenari më i vështirë për sa kohë nga të dyja palët, edhe pas humbjes së thellë në zgjedhjet e 14 majit nuk ka një lëvizje konkrete për të bërë të mundur bashkimin e dy kampeve në Partinë Demokratike. Prandaj rruga apo skenari më i mundshëm është ai që PD e zyrtare të vijojë rrugën e saj të le themi ristrukturimit apo riformatimit të ekipit drejtues dhe mbase edhe hapjen e garës ku duket se kandidati më potencial për të marrë drejtimin e partisë është Lulzim Basha, pasi këtë të fundit e kemi parë edhe në një tur takimesh që ai e ka cilësuar si tur dëgjuesesh me demokratët, por shumë kush e ka parë edhe si fushatë të zotit Basha për rikthimin në kryet Partisë Demokratike. Dhe njëra dhe një pyetje në lidhje me reagimet që vinë nga Komisioni i Themelimit. Cilat janë ato? Janë dhe ata për negociata për bashkim apo nuk kanë një qëndrim të qartë? Po, në fakt, në konferencat e përjavshme për gazetarët, unë vetë kam patur mundësi që të pyes zotin Berisha lidhur me qëndrimet e ti shoft për procesin e bashkimit, por shoft edhe për atë që është parë si rikthimi i Lulzim Bashës. Zoti Berisha në fakt ka deklaruar se Partia Demokratike është ajo që drejton ai dhe kushdo që dëshiron të bashkohet e ka derën e hapur, por Sali Berisha nuk po themi ka ndërmend që të ulet në truesa bisedimesh për bashkimin e Partisë Demokratike, pakton përmes deklaratave që ka bërë deri në këto momente kalon të nuk kuptohet diçka e tillë, madje edhe një ide e hedhur nga disa prej deputetëve, siç është deputeti Dashnor Sula apo deputeti Lefter Gështenja, të cilët kanë deklaruar se Partia Demokratike dy palët e saj duhet drejtohen fillimisht nga një organ kolegial për të bërë të mundur bashkimin e më pas të shkohet drejt zgjedhjes së një kryetari të ri. Ditën e premte, kur edhe zhvilloi konferencën e fundit për mediat, zoti Berisha e hodhi poshtë këtë ide, duke thënë se pa dashje, pra deputetët po përdoren nga një skenari Edi Ramës për të mbajtur peng opozitë. Ndërkohë sa i takon rikthimit të Lulzim Bashës, ku i fundit është shprehur se zoti Basha po vijon, po themi, urdhrat e zotit Rama dhe se turi rikthimeve të tij tregon pikërisht këtë gjë se zoti Basha drejtohet ende nga Edi Rama, por edhe nga Taulant Balla. Të paktën këto janë deklaratat e zotit Berisha që duket se i ka mbyllur derën negociatave me palën tjetër në Partinë Demokratike që ende mban të drejtën e përdorimit të vulës dhe simboleve zyrtare të PD-s. Mirë, Daniela, të falenderoj për këto detaje që përsollën në studio. Faleminderit.